Hello! Unde ești omul? Mașurca, te chemi Mașurca? Jep një shenjë që fse e. Në që fse si e, lere fare. E, e kemi Mashurkën, apo jo? Ku është Mashurka? Po, po, Andi tha që kemi Mashurkën pastaj. Ne s'kemi as Andin, as Mashurkën, as... ne kemi njëri tjetrin zemra ime. e, edhe në mjafton. Dhe gjo, debati ishë shumë lezeshëm, sepse... aty bëhe fjalli, e famshëm se e famshëm, dhe Ledioni, me gjithse ka emi njësoj me Ledionën, ndryshon vetëm një ato dy shkronja, i tha Lediana, kjo të regon se sa të famshëm janë. Ja, dikush ishte momenti kulminant, ishte kur Lediana po mundoj që t'i gjente emrin Gabrielit, ati futbolistit, se tha si që tha kjo djalli, edhe sa po ishte bërë diskutimi që po ju aty brënda jeni futur se jeni VIP as është dovet, së është e thënë që të njeni personalisht dhe ishte kështu, okej. Po, gjithsesi mua ky diskutimi realisht do të thënë më bën për të vjell kjo puna e VIP-it, sa VIP jam unë, sa VIP je ti. Edhe Hyri Mashurka bazike. O Mashurk, urime. Përshëndetje, përshëndetje. Urime, më bëj të shkruash për ty se sa për Fatjon Kuqarin. Për Zotin po. E po kishte bër botox shumë shumë të keq. Po s'ka gjë më. Vetëm mos më thoni tani që jam mashtrues, nuk u fut, ë, sa tash. Jo. Edhe shifti ka qenë, po mos futesh Sabiani atë ditë, e kishte rallën këy. Patjetër. Do të thosha e kishte rallën këy. Rallën. Patjetër. Po si tha Ledioli. Lady Olli. Po shiko, është, në fakt, është njëri shumë pozitiv. Po, një. Edhe në përputhje, për shembull, me gjithë ato gjërat e veta, këtë rrëmbimin edhe impulsivitetin, po ka qenë, është nga ka njërë që është i vërtet, o vla, ashtu është vërtet ai. Do më thënë, e mendon dhe e ndjen atë gjën, dhe acarohet shumë se nga që e dinte skenarin punën e Andit me këtë, me Melisën atyre, kupton dhe ai kalonte. Ah, tuta mos ta kthesh për pulcën. Jo, jo, se ja se do dal tu, sepse nuk e kuptonte televizionin dhe un prandaj jam shumë kurioze që ta shoh aty brenda. E kupton, nuk i njeh këto skema, ai është ashtu dhe thot pse jo, pse të gnjej unë valla. Po më shumë ka, e ke internetin, e ke internetin. E marr internetin e Andit edhe ti. Jo, e ka internetin se veshjet e Fationit. Jo. I ke. E di çfarë do ta më thon un? Me këtë klipin që i kishin bëhë ti, sikur e kishin talë, më i kishin që gjitha të pjesët që i kishte Rafa Ana, edhe pjesën që unë jam Luani, unë jam Tigri. Po i kanë da këtë lu, i kanë da kafë shtepyllit, o gjithë. Edhe ajo Roza kur fletë, ti e një sërkave, ti e ajo të regone edukatën e familjes, më së mirë me Roza. Ne jemi një vënd që jemi rritur dhe pas e kopë psikologjik nuk ka patur, edhe kjo që është më kapë shfalco, dhe unë nuk e di çfarë po ndodh me këto që i referohen kafshëve. Ne jemi rritur pa kafshë afër dhe këto vetëm flasin dhe krahasojnë me kafshët. Tigri. Si e shikon lojën e Fationit dhe çfarë mendon për daljen e tij mbas dy javësh? Fiksa do thosha, ky Fationi do kapet me në një tani, edhe do zihet për gjëra më të vogla. Po, maksimumi thash, mos kape as me Drinin, as me Romeon, se aty është problemi. Te? Se di, si është kam përshypen se plasë... Antivrapin, falin se në rrë, ka një internet të poshtër që do jetë pa tjetër One, se nuk ka shans. Jo, Antivrapi i shkarkon disa gjona kur futet live, shkarkon filmat, i bo gati edhe nuk ka internet. A, ka të drejtë. Bravo, Shurka, jenona. Rezik dhe plus filtra që duket ashtu. Po, i fut dhe filtra, i fut dhe një 3-4 story që janë gati për t'u hedhë dhe fut edhe live pastaj. E kuptova, domethënë. Qëndron. Ashtu duhet. Po pse se bëni kështu ju me umblet me në një shtëpi në herë apo si u mban njerëj thaj kush i do? Jo,
më unë i kam thënë ajde në 1000 euro, po nuk dua. Po ti thoj falas një herë, më të vinë falas një herë në dy futa si çmim. E po këtu ndajmë rrugët tona, s'do vesh më lart, që the fjalën fal. Jo, herën e parë falas thoj si duket, thoj, ja vlen as ja vlen. Ne më dyt vendosë faturën poshtë derës. Po mashurka, unë kam 5 euro hyrje, 1000 euro dalje, nuk del më. Po mos e lë më lejen në shtëpi atë. E ha. Dëgjo. Jo, tu sa, po nuk e di, ja era në portën e zemrës nga interneti. Dëgjo. A mund të them diçka për këtë pjesën e autorsisë që e kisha me merak dhe e kam thënë. Më fal. Në fundet e herës. Siç edhe po e shohim, edhe pse është e dyta dhe prap nuk dua të nxitohem në gjykim, por dielli duket që në sabah, ka për të pasur probleme me autorsinë. Ka ndodhur shumë gjëra, 72 orësh ka pasur plot dinamika dhe mua m'vjen keq që akoma jemi në dy debate që për mendimin tim janë debatet më kota ty brenda dhe që nuk ngjallin asnjë lloj interesi dhe kjo vjen nga autorësia jo e mirë dhe këtu mungon dora e Arbanës si tek prekjet e çështjeve që duhet të trajtohen aty, ashtu edhe tek debati, pra kur i vjet pika, kur nxitet njëri, kur nxitet tjetri. Ndërkohë që nga ana e opinionistëve, që zakonisht duhet të ndezin zjarrin aty brenda kur e shikojnë që kjo gjë apo vdes, arbri është i lezetshëm kur ka kushtet e lezetshme. Pra aty ku është rehat, ku është krijuar gjatë situata, është një mbështetës i lezetshëm ka ndonjë batutë ndonjë gjë. Nëse si ka, siç edhe po duket, nuk funksionon. Ori më duket out fare, më duket sikur se ka ndjekur. Atë jep kështu nga këto mendimet që ta mbaj mirë me gjithë secilin, ndërkohë që kur e merr parasysh të futesh aty brenda dhe të marrësh atë rol, kjo është gjëja e fundit që duhet të interesojë, domethënë këto diplomacirat me personazhet, që ori tani as nuk i duhen më, se s'është më as në showbiz, se elbetet ishim ne që çoku dhe mund. Po që s'mund. E kush mendon tani ju se ka qenë opinionist i mirë për shkakun përveç arbrit? Do të thënë se zakonisht ndrohet kjo ana e djathtë për shkakun oj ka qenë Jacqueline, ka qenë ana e djathtë. Po. Do të thënë se duket ju më e di si është puna, opinionistët kanë edhe presionin e produksionit sepse nuk mund të thënë shumë gjëra. Duhet të thonë, duhet të japin edhe mesajin për ego personale, duke qënë se opinionistët aty, njëri deputet, tjetëri bëmirësi, ato duhet dalin se kur ku janë opinionist. I pari, opinionistët duhet mbledhin mëndjen se po punon pikërisht në show and business. Pra po flet me njerëz të cilët kanë atë formim që kanë, kanë bërë atë punë që kanë, pra nuk je mes kirurgëve, mes shkencëtarëve, mes shkrimtarëve, mes artistëve, mes ku dion se çfarë regjizorëve. Fillim fare duhet pranosh njëherë ku je dhe nuk duhet të vi turp për vendin ku je duke punuar, edhe të fillosh të zbukurosh dhe të krijosh situata aty dhe ti thuash asaj gocës bëra auto gol, nuk ishte kështu apo ishte kështu, sepse ndërkohë ti duhet të nxisësh, të shkosh deri në fund faktit se pse ti, unë do të thoja vetëm kaq. Ti u kontaktove për Big Brother VIP, hyra aty dhe nuk pe VIP-a. Pse nuk morë valizën dhe thoje Ledion të kërkoj shumë ndjes, unë nuk jam nisur për këtë spektakl, ke qenë motra, unë jam nisur për spektakl me VIP-a. Unë dua të gjej këtu Elvana Gjatën, unë dua të gjej këtu Kapital Tin, unë dua të gjej këtu Ismail Kadaren, unë dua të gjej këtu Olti Thurrin, pse jo? Olti Shkret, se di, jam VIP-a për jo, të kam të dojtë akoma. Kështu që njëri ju e merë valizën dhe thotë falë se nuk ka martë për këtë. Kështu që këto nisën për plashin, që në vënde me dëborë, edhe thënë, dalin aty dhe thënë, e kjo e bardha nuk është detë, e diun, e di është borë. Po pra, edo. Edhe dy opinionit që pati kjo ori, edhe unë si arbri mendoj, si fiksi, balina, parë janë dy vitesh, dhe me thënë, çdo gjë që thonë të arbri, kjo thjesht e konfirmon të nga pas. Po pra po, sepse është kjo halë, unë e kuptoj pozitën e orit aty që është kjo që ti nuk do që ta prish mos tuan ndonjë gjë më shumë, pastaj dëgjo, është edhe presioni i publikut, sepse jo të gjithë e përballojnë këtë lukunin e njerëzve që do të komentojnë më mbrapa. O Qaloti do kemi, vetëm prisni Qaloti ka për të qenë. Biles do i shkruj atyre të Fationit, na pagun në i legët pak të nëse. Po, unë të thashtë, ti e super PR. Pa, po, pa, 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 pa.
Ti e fan club i pari i bebit. Po da i e din. Nuk jem shoqëror, pyesim se i thua bebi dhe pse është bebi jot. Ka qenë një pjesë në fillim fare, kur i thoshin, ka bërë disa kërcime kjo, nuk e di ç'a bën në fillim kjo. Aha. Thoshte un bëj kët, un bëj kët edhe ngeli bebi kuqare. Pastaj nga kuqare ja hoqëm edhe mbi emrin tash. Po e kishte e ka pas e di ku fiksova se nga disa persona që e njihin për shembull, dhe këta më shkruajnë mua që se ky më bëni follow në fillim ky shkruante mua. Po. Edhe pas kur më mbyll faqja mua nuk mbonte më, se thoshte të rafa ama tash pa problem, se në fillim e bona me kët. Po, e bona me kët, edhe nuk i pëlqeu këtit, edhe më tha mu, do të bëj follow për respekt, e çuni mirë këne ani. Herën e dytë kur më mbyll mu, nuk boni më kjo, dhe i linte do me thënë mesajet pa hapur, bon të këshu si tip. Edhe kur futësha në TikTok, thosha, mos më mërziti, thosha në këtit. Jo, thosha, kur të bosh çuni mirë. Unë, aji e kishtë problemi se i thosha baby unë. Kur e mora vesh pastaj që e kishtë problem kjo që i thosha unë baby, aty u fiksova më keq, biles edhe Megit i kishte thënë që më thret baby i mashur ka punë, se kam problem, do me thënë se e di që Megi flet me mu. Kush Megi? Po janë. A, po janë? A, po. Edhe... Tani ka marrë funë. E kuptaj. E kuptaj. Po ky Fationi ka fituar të përputhen në vendin e parë? Jo. Po qa vendin e parë? Ky doli me sherë. Vendi partat. Po jo pra të thash, nuk e përballoj presionin se ishin muhabetet e tjera dhe ky i dinte. A kupton? Duhet të shihet diçka. Aha. Okej, filloi. Të mbaj presionin. Kështu. Çfarë?